Ilir Selmani rikthehet në qeli pas vendimit të Gjykatës së Posaçme të Apelit, e cila konfirmoi dënimin për 28 vite burg për përfshirjen e tij në vrasjen e ish-efektivit të policisë Santiago Malko. Sipas akuzës, Selmani ishte pjesë e një grupi të drejtuar nga Leonard Duka, i cili dyshohet se organizoi atentatin ndaj Malkos, i konsideruar si bashkëpunëtor i afërt i Ervis Martinajt. Procesi ndaj Selmanit u rigjykua pasi Gjykata e Lartë shfuqizoi vendimin e mëparshëm dhe urdhëroi shqyrtimin e çështjes nga një trupë tjetër gjykuese. Gjatë muajit qershor, Apeli vendosi ta nxjerrë nga paraburgimi dhe ta linte në arrest shtëpie, duke konstatuar tejkalimin e afateve të paraburgimit. Për këtë arsye, ai mori pjesë në seancat gjyqësore nën shoqërinë e policisë, ndërsa në seancën ku u shpall vendimi nuk ishte i pranishëm. Në të njëjtën ngjarje kriminale, Gjykata e Posaçme ka dhënë më herët dënime edhe për pesë persona të tjerë, në një total prej 130 vitesh burg. Leonard Duka u dënua me 30 vite burg heqje lirie, ndërsa Prokuroria e Posaçme e konsideron atë dhe të vëllanë e tij organizatorë të grupit kriminal, edhe pse ky i fundit u shpall i pafajshëm. Ndërkohë, Fatmir Hyseni, Aleksandër Maxhaku, Dritan Agaj dhe Oltion Loga janë dënuar secili me nga 25 vite burg. Sipas SPAK, ata ishin pjesë e grupit kriminal rival të Ervis Martinajt, emri i të cilit figuron i zhdukur që prej gushtit të vitit 2022 dhe mbetet një nga personat më të kërkuar nga drejtësia shqiptare.